Njerëzit janë primatët dykëmborë që i përkasin llojit Homo sapiens. Dhe kjo e ka origjinën nga familjet e mëdha të majmunëve. Ata janë të vetmit antarë që kanë mbijetuar nga të gjithë specjet e primatëve. Njerëzit kanë një tru të madh dhe të zhvilluar që shërbejnë për të kryer koncepte abstrakte si arsyetimi, të folurit, analiza e vetvetes dhe zgjidhja e problemeve. Kjo aftësi mendore e kombinuar me një trup vertikal që i mundëson duarve manipulimin e objekteve, e ka bërë specien e njeriut që të përdor veglat më mirë se çdo lloj specie tjetër. ADN-ja mitokondriale dhe gjetjet e fosileve tregojnë se njeriu e ka preardhjen dhe origjinën e tij prej Afrikës Qendrore rreth 200.000 vite më parë. Njerëzit sot kanë populluar të gjithë globin me një popullsi afro 8 miliard banorë.